Mirdita. 44 milion euro është fatura e re që do të paguajnë shqiptarët për Edmond Begon, mikun e Tauland Vallës dhe Tedi Ramës. Gjykata e arbitrajit ndërkomtar ka dënuar shtetin shqiptar pas padis kompanis greke aktor, e cila kështë fituar tenderin për të kryer punimet në rrugën Tiran-Elbasan. Kompania greke ishte kontraktuar nga qeveria shqiptare për të bërë punime shtes, por Edi Rama, në mënyrë që të favorizon të kompanina e miku të tithet Tauland Balës, Inerte Express dhe Edmond Begos, vuri gjoba bëri prension dhe tentoj që të lërgon të kompanin greke aktor, e cila, në basi morin nërën kontraktorët e imponuar nga qeveria, u lërgua pa marra si pages. Për këtë arsye, aktori dojtua gjukatës arbitrajit nërkomtar duke patitur qeverin shqiptare. Më 1 shtator 2020, pra vetëm 5 dit më par, arbitrajë shpalli vendimin që jep të drejt kompanis greke dhe dënon Shqiprin të dëm shpërblej atë me plot 24 milion euro. Edi Rama, në vitin 2013, mori një rrug të përfunduar dhe shpenzoi 138 milion euro shtes, nga 312 milion euro e parashikuar në fillim, kosto e rrugës përfundoi në 450 milion euro. Pas një bilancë në punë publike, pas një rrug të shtruar në 8 vjetë, edhe ato investime publike që gjeti të gatshme, ose i dha me koncesion, ose i përdori për t'i vjedhur. Në një kohë kur mijëra shqiptarë jetojnë ende në çadra dhe 99% e shqiptarëve vuajnë krizën e thellë ekonomike nga keqqeverisja, Edi Rama ushton edhe një haraç të ri në kurriz. 44 milion eurot nuk i paguan as Edi Rama, as Tauland Valla dhe as Edmond Bego, i cili mori miliona për tenderin dhe përfundimit të rrugës Tiran-Elbasan. 44 milion eurot e kompanisë greke do t'i paguen një më një çdo qytetar i Shqipërisë nëpërmjet taksave që do të shtohen. Kjo faturë që rëndon në xhepat e shqiptarëve dhe të ekonomisë së Shqipërisë vjen vetëm pak muaj pas një tjetër ndëshkrimi nga arbitrazhi ndërkombëtar. Për shkak të banditizmit të Edi Ramës dhe interesit të rilindjes, kjo gjykatë ndëshkoi Shqipërinë dhe shqiptarët me faturën 110 milion euro për një dëm të shkaktuar pa shkak ligjor, biznesmenit italian Francesco Becchetti. Media kritike dhe bizneset e të cilit u mbyllën arbitrarisht nga qeveria e rilindjes sapo erdhin pushtet. Janë plot 153 milion euro për 2 muaj që Shqipëria duhet të paguaj vetëm 2 kompanive si pasojë vendimeve të arbitrajit ndërkombëtar. 153 milion euro cila do t'i paguajnë shqiptarët, jo Edi Rama dhe miqtë e tij, dhe ata sot ndajnë fitimet ndërsa shqiptarët vuajnë urinë. Për shqiptarët ka vetëm një rrugë që të shpëtojnë nga mali i borxheve që rrit çdo ditë keq qeverisja e Edi Ramës dhe banda e tij e rilindjes. Rruga është largimi një ore më parë kësaj qeverie dhe hapja një rruge për një qeverisje normale që mendon për popullin, për ekonomin, jo që i zhytë ata në borxhe pa fund. Çdo orë më shumë që qëndron në pushtet, çdo herë më shumë që hyn në zyrën e kryeministrit, Edi Rama plaçkit tashmë edhe mjerimin e shqiptarëve. Të nderuar qytetar, na kushton të gjithëve më lirë ta shporrim sa më parë dhe të heqim nga duart e fëlliqura një pushtet që nuk e ka marrë me votë. Ju faleminderit.